Macedonia nuk ka bërë asnjë hap përpara për daljen nga kriza, pasi opozita njoftoi se do të bojkotojë zgjedhjet e parakohshme të 24 prillit. Ndonse kryeministri Emil Dimitriev, që do drejtojë qeverinë teknike deri në zgjedhjet e reja, premtoi se do të organizohet procesi drejt dhe i ndershëm për LSDM-n dhe partitë e tjera të bllokut opozitar. Pastrimi i listave zgjedhore është kushti panegocueshëm. Partia shqiptare në pushtet BDI Ali Ahmetit mendon se zgjidhja e krizës politike do të ishte tek zgjedhjet e 24 prillit, por partia tjetër shqiptare në opozitë, PDSH e Mendu Thaçit, nuk ka marrë ende një vendim nëse do të marrë pjesë në zgjedhje, ndërsa abstenoi në votimin për shpërbërjen e parlamentit. Pjesa tjetër e partive shqiptare janë shprehur se nuk do të marrin pjesë në zgjedhje pas standarde europiane. Mungesa e opozitës në votime do të sillte fitoren e sigurt të partisë së Gruevskit, VMRO-DPMNE, që nuk do të kishte nevojë për votat e partnerit të tij BDI në qeveri. Kjo do të thellonte destabilitetin politik në vend. Ndërkaq pritet reagimi ndërkombëtarve për situatën e krijuar. Të hënë reagoi komisioneri për zgjerimin në Bashkimin Evropian Johannes Hahn, që u shpreh se do të donte të shite konsensus mes palëve.